Qytetarët e Maqedonisë së Veriut që jetojnë në Mërgim presin me muaj për nxjerrjen e dokumenteve personale me emrin e ri të shtetit. E në disa vende nuk ka as termine të lira. Ky është një njoftim nga ambasada e Bonit në Gjermani. Aktualisht terminet e lira ka në shtator 2024. Nëse koha e pritjes ju përshtatet, ju lutemi na jepni përsëri të dhënat tuaja personale në mënyrë që të mund të caktojmë një termin specifik. Kasami, i cili jeton në Zvicër, thotë se ka fotografuar vajzën e tij për pasaport më 15 vjetor, por ende nuk ka informacione kur do të jetë gati. Terminin unë që e pata për vajzën time ka kaluar një muaj e gjysmë dhe akoma nuk kemi ndonjë informacion të sa të zgjasë. Ato zgjasë 6-7 javë ose edhe më tepër. Kasami tregon se terminet caktohen lehtë nëpërmjet emailit, ndërsa në Bern të Zvicrës, nga fillimi i janarit nga Maqedonia e Veriut, është sjellë edhe një punëtor shtesë për fotografim të qytetarëve për pasaporta, që të ndihmojnë në përshpejtimin e procedurës, dhe se kjo pikë e re do të funksionojë për një muaj. Ai apelon te organet kompetente që ky stacionar të qëndrojë i hapur më gjatë, meqë në këtë shtet jetojnë rreth 70.000 qytetarë nga vendi ynë. Apeli im edhe të kryeministri ta shikim, edhe të ministri jashtëm, edhe të çdo kush që mundet edhe ka ndikim në këtë punë, të dilet në ndihmë mërkimtarve, të lihet ky stacionari, ky fotoaparati pak me gjatë në shërbim tonin, dhe ma merë mendja se do të furnizohen mërkimtarit me pasaporta. Për ndryshe, pas 12 shkurtit, pasaportat me emrin e vjetër Republika e Maqedonisë do të shpallen jo valide. Qytetarët që punojnë ose jetojnë jashtë vendit, për të ardhur në Maqedoninë e Veriut, duhet të nxjerrin flet udhëtim. Shtetasit Republikës së Maqedonisë së Veriut që banojnë në ndonjë shtet të huaje që nuk kanë nxjerrë dokumente të reja udhëtimi deri më 12 shkurt 2024 mund të kthehen në Republikën e Maqedonisë së Veriut me flet udhëtim të lëshuar nga përfaqësia më e afërt diplomatike a konsullore e Maqedonisë së Veriut. Ftojmë shtetasit tjerë që ndodhen jashtë vendit dhe që nuk kanë mundësi të pajisin me dokumente të reja udhëtimi përmes përfaqësive diplomatike dhe konsullore ta bëjnë këtë në vendin tonë për shkak të pamundësisë së dorëzimit të tyre për mes postës. Mërgimtarët me këto flet udhëtime mund të vinë në vendin tonë, po për të kthyer sërish në vendet ku jetojnë, u duhet të nxjerrin dokumentet e udhëtimit, gjë për të cilën në vendin tonë pritet me muaj të tërë.